Fundimtare që ne i bëjmë implantet. Perfekt. Është sacrifici i shtesës së fundit që bë? Po, e mbajmë, atë që mbarum për vjetë. Në total që kemi 3600 lirë në sekundë. Ndërkohë u zi dhe çështja e shpronësimeve dhe çështja e zgjerimit ande. Edhe para 100.000 lekë kanë marrë lekët. Shumë mirë. Tani familjet e mbetura që s'kishin asnjë dokumentacion për japin e investimit, që për fundit që kalon atyre vlerë. Shumë mirë. Domethënë që mos lëm asnjëri. Çdo gjë është e të mërzitur nga investimi. Ke parasysh që njerëzit kanë ardhur ndër vite mungesë së shtetit, s'ka pas as plan urbanistik ndër to vende pa vend. Gjë vende ndërto. Kryqëzohet paktën nuk i lëm të pakënaqur, marrin shpronësimin. Siguron në një ambient tjetër. Po ndërkohë Tirana si lëm do të pa ujë. Siç ja shpjegon dot njerëzve pse zbohen investimet për vitesh për faktin që në çdo vend edhe në një pikë strategjike që normalisht duhet guxonte njëri të afrojë, është bën ndërtim pa lehtë. Kështu që rrumballën që ka ndodhur ndër vitet se kthejnë dot mbrapsht. Po pyetja është nga tani e tutje. Më thoni pak për parafatet, si jemi me punimet janë përgatitur që zgjasin 24 muaj, 2 vjet. Mirë, ndoshta ecën edhe çik më shpejt se kam hall që 23. Por që premtimin e kemi bërë që në 2024 në gjermi 24 orë ujë, kështu që me të mbaruar shtëpit, firma do të eci me drejtuin. Pra do punojm pra praktikisht ne do bëjmë shtesë edhe në krah të majt, andaj edhe këtu. Një gjë është pjesa ndërtimit të rezervuarit të ri. Është rezervuar në drejtën e drejtuar, do të thotë që ka një ndryshim kapacitet aktual të atë që prodhon. Dhe parë rrit një akumulim dhe të rritë mundësin akumulimit të ujë, që në rast të pasirë a shpikë dhe kjera me rratë kemë në cipë për përmizim, dhe pse dhe pasaj në shkodë të rejta saj përmizimin dhe përmizim e sërë. Një kohësisht dhe për një përlogaritje që jo vetëm që dhe Tiranës, po një kohësisht dhe edhe kamzën, po, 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 E di se edhe Rakibi ka pas merak. E kanë edhe ata të ditur të nevojshme dhe vetë se në kanë që kanë. Ne sigurisht që do bëjmë maksimumin për Tiranën, po bëhet që bëhet investimi. Do të bëjë një prologaritë e re 300. Do tani Tiranë Kamës në dy anë të lumit po rriten bashkë. Popullsia po rritet ka 2-3% në vit. Kështu që ata kanë problem. Kështu që me këtë rast ju zgjidhim edhe atyre një pronëtorë ekipi dhe ata këtë verë kanë pas shumë probleme. Se janë prerë edhe ato lidhjet e palishme. Plus që është bërë një lloj disiplinimi edhe aty i jo i vaditjes që bëhe, jo i larjes lavazheve. Në moment që është bërë një disiplinim, tani edhe ata kanë drejtë kërkojnë që më shumë furnizim. Larë, si kalove, a më si përshkem punët, që a thuet? Ma shpjego pak me fjallë tjeshta që edhe njerëzit ju transmitojnë pak që a pëndodhe dhe që a përfshim procesi. Në tjeshta, shtesa e re implantit që bëhet dhe të fushë kapacitetin e fitimit e ujit në implant. Praktikisht do ndërtojmë një depo që është 30.000 m2. Tani, ne par vjetë bëm këtë pjesën këtu. Kjo është bëm pjesa par vjetës. Kjo me vjollë. Me këtë pjesë kemi përbatë të stokulatorët, depo në rejtë të rejtë, në të tupëshe, kemi përbatë trashën e baltës, repartin e rikë mikë dhe filtrat, bashkë me salën e makinerive. Kuptova, do në praktikisht kjo është dy herë me i matë se sa jo që bëm pjetë. Kështu që në total, ne kompletojmë gjithë skemën për dy fishimin e filtrimit. Dy fishimin e komplet filtrimit, kapacitet e filtrimit. Kuptova, dhe tani këtu do bëjmë një depo tjetër si kjo që kemi këtu përba. Kjo është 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 kjo është. Investime që s'ishin bërë për vitesh. Më kur mendoj, 99-ën kam baru implanti filestari i filtrim. Që praktikisht 22 vjetë. 22 vjetë. Ndërkohë që Tirana është 5 fishu. Ajo që ne një me 1100 tani bashkë me shtesën e parë, që ne kemi 3600. Si procedurë pune fillimisht do bëni vaskat dhe pastaj depon apo do ecni paralelisht? Do paralelisht do filloj. Pra njëra nuk pengon tjetrën. Jo, nuk janë të pavarura. Secila janë të pavarura. Pra depoja punohet vetë komplet dhe stokulatorët bashkë me fita punojnë. Depoja ç'a sa litra mban? 30.000 metra kub. 30.000 metra kub, mirë shumë është. Kjo gjë është. Kemi gjatë 30.000, që në 30.000. Do më do shkojmë total 60.000 metra kub për furnizimin, për stanë. Këtu keni dhe një të mirë që e keni kantirën gjithë mbyllur, në dalim nga vëndet tira që keni trafike këtu, kurse këtu të paktën e dini që e keni vetëm ju këtë akses, që mund të punoni më lirëshëm. Në kuptohë. Dhe pas ta këtu do linë një rrugë kalimi, apo do i bashkoni depo? Do këtë një rrugë kalimi. Ja rrugët e shërbimi që duhet në mjetës. Po, po. Kërë morëm në usilët se njështë e komplet e falimentuar.
jo s'tjet e njeri kredi, po të kërkoni gjithë debitorët, fluat e vjetra. Ma e mena tere me bankat që jo u blej lana bregës, jo. Bankat do legët. Që që fillimisht duhet shëndosh kompania, pat merje me kredi. Mi, gëgja është. Dhe tani do shvendosin në atë drejtim. Po, do të shumë në gardin perimetral aktual, dhe me largimin e banorëve të prishtë e shpive anë dhe të vendosin gardinëri në pjesën të fundore. Shumë shumë. Dhe të hapim në depon këtu dhe pasim në shvendimin të anë dhe të anë dhe të anë dhe të anë. Sa fillë shkoni me punimet? Po, shumë. Dhe pastaj, do në si funksionon dhe vaska fundur me shtresa betoni, me... Ka filluar pjesa e fazës 2 të shtesë implantit të Covidës. Aktualisht shtesa e 2 është një shtesë për 1200 litre për sekundë, e cila do plotësoj pjesën e implantit aktual dhe në total do shkoj në 3600 litre për sekundë në momentin e përfundimit të këtij objekti. Është një fazë e cila do na kërkojë një kohë për 24 muaj, e cila nëse do arrim dot të ta shpërmojmë dhe ta sjellim më afër të mbarohen punimet më ashtu. Pjesa duke qenë se objektet kanë mundësi të punojnë të pavarura nga njëra tjetra, mundet të na japi çika të favorin e pjesës të mbarojnë dhe të mbarojnë diçka më shpejt, të kapin diçka më shpejt afatin e punimit. Aktualisht jemi duke punuar me pjesën e hapjes të themeleve, ku është pjesa ku do vendoset depozita, është depozit prej 30.000 metër kub, e cila do të rrita e para aftësinë dhe kapacitetin ujmbledhës dhe ujmbajtës të rezervuarit të ujit, detyrimisht do rrisë cilësinë, pasi në vetë objektin janë të gjithë teknologjia e re e përdorur nëpërmjet implantit trajtimit me karbonin aktiv, ku eliminuar çdo erë dhe shije të mundshme të cilat vjen nga ujë sipërfaqësor, sidomos kur përdoren implante me ujë sipërfaqësor siç janë pëlqenet, që janë ujë vetës. Dorisë detyrimisht duhet të fokusohet në pjesën duke rritur dhe duke shkuar drejt 24 orësh Tirana 24 orë uji dhe vetë në atë synimin final që ne kemi bashkia Rusia si kapër të zhvillimit të Tiranës, por njëkohësisht duke i dhënë dhe një suport dhe një ndihmë dhe bashkisë Kamës. Sigur shohim, jemi në kantier në implantin Bovillës. Ka nisur punimet për disa ditësh. Jemi në fazën fillestare ku po zhvillohet pjesa e depos, dhe depo kryesore. Pra kemi shtim kapacitet të depos nga 30.000 metër kub në 30.000 metër kub tjera. Në ditë ndihim ne do të dalim edhe për te garet rrethues aktual për të zhvilluar më të implantin. Sikur se tha dhe inxhinieri, afati është 24 muaj, po ne me hapjen e kantierit në pjesën fundore do të tentojmë që ta afrojmë afatin dhe ta sillim më afër, pra më shpejt se 24 muaj. Sursa e thamë më sipër, rritet sasi e ujit që pëlqohet në Tiranë, rriten oraret e furnizimit, pra shkëmbet asaj që ne kemi thënë për 24 ujit të Tiranës, dhe me këtë rrisim edhe cilësinë e ujit. Shpresojmë që një kohë shumë të shpejtë ta kemi funksion implantin, në kohë Tirana të ketë mundësi që në gjithë pjesën e saj të shkojë drejt 100% për ujin 24-24. Kur mendoj që përpara 6 vitesh Tirana kishte 6 ator uji, ishte bashkia përpara nesh që për herë të marrë mori kompetencat e ujit, më përpara ka qenë e qeverisë qendrore. Kështu që ne kemi dy kontraste shumë të mëdha. Një momenti ku Tirana u mor nga qeveria qendrore në bashkinë kon e Lulbashës me 6 orë ujë, ndëti me 6 orë ujë dhe nuk u bë asnjë investim. Unë e di që shumica njerëzve thon çam duhet çka ka ndodhur. Na duhet të paktën që të kuptojmë çka ka ndodhur. Tirana është pesfishuar si popullat, nuk është më Tirana e viteve 90 kur mbaroi investimi i parë i implantit filtrimit të ujërave në Bovill. Është një Tiranë që sot është pesfishuar dhe ndërkohë po punohet jo vetëm për të kapur ritmin e asaj që iku, pra të pesfishimit të popullsisë, por edhe të mendojmë për një fshin që është bashkia Kamzës që t'i japim dhe atyre më shumë furnizim me ujë, po të mendojmë dhe rritjen e popullsisë që po rritet në Tiranë dhe në Kamës respektivisht nga 2-3% çdo vit. Pra, të kompensojmë pjesën që s'është bërë në 30 vjet dhe të mendojmë edhe për 30 vitet e ardhshme. Kjo vetëm që t'i shpjegojmë qytetarëve dhe të kërkojmë mirë kuptim tek sa ndodhin vepra të tilla madhore. Një nga temat që po flisim është edhe në një objekt të rëndësisë veçantë, uji është i rëndësisë veçantë. Mund të ketë sulm terrorist, mund të helmohet, pra është një zonë e rëndësisë veçantë. Edhe në këtë territor është ndërtuar palejë ndër vite. Dhe për gjithë ata qytetarë që me drejtë thonë pse nuk shpronson Sarajevo Libovitët, që meqëra fjala ka dalë vendimi shpronësimit dhe jemi në ditët e fundit për para vendimit të këshillit ministrave, pra sa të mbaroi afati përfundimtar, është argumenti që ne nuk mund shpronësojmë pafundësisht. Shpronëso Kastiri, shpronëso në Bovill, shpronëso aty ku kalojnë autostradat, shpronëso aty ku kalon rrjeti ujit, shpronëso aty ku do bëhet një depo, pra ne na shkon më shumë kohë dhe më shumë financa procesi shpronësimit, sesa në fakt vepra.
Dhe një arsye pse është lënë pas dore, është sepse ka qenë një lëmsh shumë i vështirë për të zgjidhur. Si pjesa e shpronësimit, si pjesa e investimit, por ne jemi këtu që të bëjmë vendime të vështira. Të marrim vendime të vështira dhe të bëjmë punë që s'kam bërë prej vitesh. Kështu që lajmi i mirë për qytetarët është që ne sot fillojmë le të themi investimin e fundit makro. Se investimet e tjera do jenë pastaj në nivel lagjësh, nivel kapilar, unaza e presionit që jo vetëm 70% e Tiranës të ketë ujë 24 orë, por 100% e Tiranës. Po fillimisht mbarojmë me pjesën makro. Kështu që këto 2 vite do të kemi një mega kantier këtu, do të dyfishohet edhe filtrimi, pra sa ujë mund të futet në rrjet me cilësi, sigurisht edhe pjesën e depozitës. Në momentin që dyfishohet depozita, atëherë duke qenë se jemi në një nivel mbi le të themi mesataren e ndërtesave në Tiranë, do të kemi pastaj me rënje të lirë edhe një shtesë të presionit dhe pastaj çlirohemi nga investimet makro dhe shkojmë në ato investimet kapilare ku ne kurojmë çdo lagje. Dua të falenderoj qytetarët në këtë verë që ka qenë ndër më të nxehtat. Kemi vënë re që është rritur përgjithshmëria. Ka rënë numri njerëzve që freskojnë rrugët me ujë, ka rënë numri njerëzve që vadisin me ujë të pishëm, ka rënë numri lavazheve apuzues me ujin e çezmës, ndërkohë që po përdoren më shumë puset. Megjithatë, s'kemi perfekt. Kështu që vlerësoj shumë edhe fushatën, edhe Alban Skënderin dhe gjithë miqtë që po na ndihmojnë për të kuptuar që uji është jetë. Sot luftrat të ardhshme, sipas gjithë analizave nuk do jenë më për naftë, për pusa naftë. Sidomos tani që po shkon dhe transporti në drejtimin elektrik, do jenë kryesisht për ujin, do jenë kryesisht për ujin. Ndaj dhe që të mos kthehemi në një luftë brenda llojit, ku disa njerëz e kursejnë kurse disa të tjerë pa teklif freskojnë rrugën në verë, do të duhet që të arrim të gjithë nivel përgjithshmërie. Kështu që i falenderoj shumë qytetarët që kanë treguar përgjithshmëri, po ndërkohë dua të ftoj edhe ato pakicë që kanë mbetur dhe që e prish harmoninë e gjithë tjerëve. Duket shumë keq, sidomos gjatë verës ku burimet që le të themi kanë qenë burimet tradicionale të Tiranës bien prurjet dhe bie furnizimi me ujë, që është më së kuptueshme, nuk duhet të korrespondojmë me rënien gjithashtu të përgjithshmërisë edhe të moralit ton si shoqëri. Nuk mundet që ai që ka banesën kat par ta konsideroj këtë një privilegj apo një licencë për të abuzuar me ujin me që ka më shumë presion, kurse ai tjetri në katet më të larta duhet shikoj se si dikush i bën kafshëllok bashkëtesës dhe komunitetit, po sigurisht edhe ligjit. Fakti që po shkon drejtimin e durr do thotë që si shoqëri po emancipohemi dhe po kuptojmë që është një mall. Ndërkohë vjen mirë gjithashtu që një pjesë e furnizimit, edhe besoj që është një lajm i mirë për ekipin, edhe për gjithë qytetarët e Kamzës, do të shkojë për ta. Unë e kuptoj, ujësjellësi i Kamzës nuk ka fuqinë ekonomike të ujësjellësit të Tiranës, kështu që më vjen shumë mirë që ky është një investim nga i cili do të përfitojnë të qytetarët e Kamzës. Ne po rritemi në një simbioz për në të dy anët e lumit të Tiranës, si Tirana dhe Kamza. Pjesa më e madhe e popullsisë Kamzës vjen dhe punon në Tiranë, kështu që në një farë mënyrë janë dhe qytetarët tanë, dhe vlerësoj jashtëmase që investimi ka përfshirë edhe komunitetin e qytetarëve të Kamzës. Vetëm nëse rritemi me të njëjtin ritëm të dyja bashkitë në dy anët e lumit, atëherë mund të flasim për një barazi sociale. Kështu që më vjen mirë që të gjithë investimin e bëjmë, edhe e kuptoj, ka njerëz që vetë kishin dorë dhe nuk bën asgjë, edhe sajojnë lloj-lloj historish për çmimin e ujit. Çmimi i ujit edhe sot është më i lirë se në Kamzë. Pra, edhe prapë bëjmë investim që do përfitojë dhe Kamza. E vlerësoj shumë punën verë, e di që është një nga punët më të vështira, po taksirati kur jenë me Bashkinë e Tiranës, vera është dhe koha më intensive e punëve. Bëjmë gati për shkollat, për kopshet, për çerdhet, e sigurisht edhe për investime të tilla madhore. Kështu që vlerësoj shumë, e di që një pjesë juaja ka sakrifikuar pushimet dhe kohën me familjen që t'i rrim këtyre afateve, do e vlerësoj jashtë masë nëse atë afatin 2 vjeçar. Unë e kuptoj që është një punë që do shumë cilësi, do kuruar në detaj, nëse ne mund ta ngushtojmë pak që dhe ne të kapim pastaj gjithashtu afatin tonë, që kemi në 2024 në Tirana me 24 orë ujë. Çka ndodhur, ka ndodhur, si me ndërtimet pa leje, si me abuzimin me ujin, si me investimet që duhet ishin bërë kohë më përpara, tani le të shohim përpara, edhe të shkuara të harruara, të gjithë këto ndrallat që kemi pasur, tani që kanë tjerë është i lirë, ta bëjmë natën ditë edhe të sigurohemi që kapim afatet. Shumë faleminderit, e vlerësoj jashtëmasë.